Shumë e fort në a. Sa problem veç se mis. Mis, krejt. Top modele. Top modele. Top. Top i madh. Po ta dridh pak, ha? Se ty s'po ta dridh, a? Çka mu mi thashë unë? Mra, shuplak. Nuk tha, mra. Pe, pe di, sakt. E, po s'ë problem, kena bo problem, po do me thonë s'ë problem, që kena bo lokalin me tem kështu, amo kena fitu pare në TikTok. Ku janë paret? Deri na kanë ol live-in, kena fitu pare. Paret që në tavolinë, ku janë paret? Ne, që ti, që ti. Paret, ku janë paret? Shumë me përgu të është gjanë ke loqka në shpirti jam. Pse e ka që përgu? Po shka, që shka? Jo, jem vanu e tash. A, po ka ik, le, pra, nga. Uh, të ta lumë ka. Çka është, kejta e që nuk po du me thonë është që na kena dështu keq se live në momentin që ka dal plumbi pe altisht, pe, u nal live. U nal TikToki. Edhe do me thonë, treni garant u nis, po s'mrrim kur të nalet. S'ka pare.